Radio. Albania Radio. Një tjetër moment i shumë pritur i programit Sot Nuk Është e Hënë është ai në cilin një nga ne të dy, që zakonisht nuk jam unë, por është Coloreto, shkëput copza nga libra të shquar me ose jo të shquar. Po mirë. Të shquar dhe të pashquar. Po. Dhe i sjell i rrëfen këtu në radio. Sot un kam dashur t'ja rrëmbej pak këtë vend. Edhe po dhe unë nga dëshira për të vetë promovuar thash, po boldizuam librat e tjerëve, le të lexojmë pak librat tan. Ta, kur themi tan, ne kemi fjalën për librat e Kolos. Meqense se nuk kisha unë që shkruajti Kurbanin, pra unë nuk mund të lexoj Kurbanin dhe ta bëj sikur është imi. Një nga librat më i madh i shkruar në gjuhën shqipe. Po. Ja kalon edhe, ku diun, edhe librave të Barletit. Biblës. Un kam shumë kënaqësi në të njëjtën kohë dhe një lloj përgjegjësie, e para sepse nuk para lexoj a prima vista, e dyta sepse në dorë jam duke mbajtur Marshin Funebër të Gjelave të Detit. Marshi Funebër i Gjelave të Detit është botimi më i fundit që përmbledh një sër poezish, un do t'i quaja kështu, më korrigjon nëse gaboj, diçka mund të jetë edhe në prozë, jo. Jo, ka vetëm poezi. Poezi dhe poezicka. Kolegu tim Coloreto Cukali, një gjë që më pëlqen shumë është fakti që janë poezi që janë përmbledhur prej viteve të para, ndoshta kur ka nisur të shkruash, kur autori ka nisur të shkruaj. Janë poezi të 100 viteve të fundit. Ashtu dhe. Sepse i thon gjithmonë edhe 100 edhe 100 edhe kujton se me vërtet ka rritur 100 vjet. Është bukur sepse këto nga 92-shit paktën kështu daton kjo e para që unë kam hapur e këtej do të keni mundësi të përthithni pak nga aroma e vendeve apo ngjarjeve që kanë bashkëshoqëruar jetën tonë social-kulturore. Unë vura re që ky libër është i ndarë në disa kapituj, 6 eksaktësisht, ku secili përmban 6 apo 7 okolo. Nuk i kam numëruar. 7, 8, 6. Janë poezi shtëpie, poezi baresh, poezi për ata që do të vinë pas, poezi deti, poezi në udh, e të tjerë të tjerë, dhe unë vura re që dy prej këtyre poezive që unë kam shkëputur janë poezi baresh. Më pëlqen shumë që kush do ta mbajë në dorë këtë libër dhe kush e ka jetuar Tiranën në këto 30 vitet e fundit të tranzicionit, do të ketë mundësi të bëjë edhe një xhiro në për ato bare në të cilat ti ndoshta je frymzuar kur ke qenë duke shkruar këtë poezi apo të janë rikthyer pas kohe në mendje, nuk e di. Gjithsesi, poezia e parë është kompozuar, është shkruar në Dizbar. Nuk e dim nëse ekziston akoma. Nëse ekziston, shkojmë të marrim lekët atë. Nuk e tregoj se ku është. Të shkojmë të marrim lekët. Ju kërkoj paraprakisht ndjes sepse unë nuk jam personi më i përshtatshëm për të lexuar poezi, po vetëm ose mos jam unë në blerinë për të lexuar libra, po tash kemi mikrofon dorë dhe bëjmë atë që duam vetë. Poezia thot: duen duar të holla për të dredhur një çast elegant që na vjedh shikimin, duke na i kthyer syt në lëkurë që kërkon të preket. E nëse kjo ngjan tepër e komplikuar, mund t'ju rrefej se gjymtyrët në fjalë janë duar femre. Por kjo do t'a prishte magjinë sepse ato gishta kanë një jetë të vetën, pavarësisht femrës. Ndoshta e keni vënë re kur femra dhe cigarja ndajnë së bashku një palë gishta, si një marrëdhënie sensuale trefisht, ku gishtat janë i treti, lodra, që cigarja dhe femra përdorin për t'i dhënë një ngacmim të ri lidhjes së tyre të sëmurë. Si gishta foshnjëje që shtrëngojnë gishtin e madh të të rriturit, që nuk është rritur dot, por i duhet të bëj gjoja, ashtu mblidhen burrat te banaku për të ndjekur të heshtur, si një ceremoni mistike, lodrimin e gishtërinjve të gjatë mbi flecën e holl të vdekjes. Por rini të qetë, se ajo nuk do të vdes në të vërtet. Unë nuk jam Orhan Pamuku që vret fysynin kur nuk di që të bëj me të. Ndër gishtat e saj vdes ky çast, dhe këta burra do të kthehen në shtëpi pa fëmijën e tyre. Sepse fëmijën, burri e lë për herë pas, te vendi i fundit ku ka qenë. Dikush mund t'i quaj poezi politike, dikush poezi dashurie, dikush poezi erotike.
është shumë bukur që secili që lexon merr atë që do nga poezitë tua, Kolo. Besoj do t'i dëgjoj shumë shpesh gjatë promovimit të librit këto fjalë. Sepse duhet thënë që gjithë këtë po e bëjmë meqense libri promovohet këtë javë. Kjo është java e promovimit të librit. Në fund, prit, Arten, mos ma hiq, të lutem. Ma hoqe frymzimin. Kemë edhe një tjetër. Këtë tjetrën ti e ke shkruar tek bar Majestic. Një tjetër gjë që më pëlqen shumë që shoqëron këtë libër, Kolo, është një ide fantastike e të lexuarit të këtyre poezive, të disa prej tyre, me sugjerime që vijnë direkt nga autori, nga ty pra, për të shoqëruar me këngë të ndryshme. Kjo për shembull, kjo poezi Majestic ose Majestiku, këshillohet të dëgjohet me Before the Dawn nga Judas Priest. Kështu që unë nga Judas Priest, po, sepse unë shpesh kam një këngë që më, ndërkohë që kur më vjen në frymëzim dhe shkruaj një poezi në një lokal, është dhe një këngë në sfond. Dhe unë mendoj që edhe kënga ka një lloj. Po ta kishim përgatitur siç duhej, ne duhet ta kishim në sfond tani, por nuk i tham Artenin që më përpara. Nëse. Dhe poezia thot: mungesa e ujit në lëkurat tona që lëkunden në varset e kuqe në dollap, më ka bërë të kuptoj që uji është më pak i rëndësishëm nga sa duket. Nga sa tregojnë përqindjet. Dursi është i bukur vetëm në dimër, kurse femrat vetëm në mbrëmje. Që molat nuk e pëlqejnë lëkurën e njeriut, por çuditërisht dashurojnë atë të pemës. Më është dukur interesante ideja që të pengojmë mëngjesin të vi, me të tëra mënyrat, me që ne dim më shumë truke se sa molat, dhe s'kemi vetëm dhëmb, por edhe duar, me të cilat mbyllim sytë e njëri tjetrit. Prej vitesh, më falë, prej veshësh mbërin kënga e mesnatës, jo bulkthat, por prap molat, na dërgojnë për shpërima dashurie. Ndërsa ti fle, pasi për ton të luftosh, për një kauzë fëminore, si lufta kundër mungjesit. Kemi hequr lëkurën duke ditur që edhe pse kemi dollap e kanape sa të duam, nga ajo kemi vetëm një, dhe ai që ikën i pari, mund të ikë me dy lëkurë. Ndërsa tjetri, i detyruar të ri, dhe të presë mëngjesin. Base, nuk i kam dhënë sensin logik që ti ke dashur të japësh, por ishte do thua, Blerina, tash, hera ime e parë. Ju me këto poezi në radio, do më thënë, ju qofshi. Dhe si herë e parë, mund të ketë dhe një të dytë, apo të tretë. Kemi ende minuta në dispozicion, Arten? Jo, unë mendoj që Arteni ka gati një këngë. Arten, për parë lajmeve, kemi një... A, ke frikë që ti shkatrova poezit? Jo, mendoj që bol drëdon, se duke si kur po e rahim publikun me depresion. Kështu që unë prej nga do thoja që poezia është çuditërisht zhanri më i lëvruar në Shqipëri, sepse gjithë shkruan, edhe kur shkruan një mesazh dashurie, madje edhe mesazhet e një romanticizëm, një drejtoruci që u bën publik. Është një drejtoru, ishte një drejtoruc diku i shkruante gazetares mesazhe. I dërgonte mesazhe dashurie deri ai drejtoruci abuziv me gazetaren, dukej sikur ishte bërë një poet fshati i Voskës. Një lajm të kronikës së Zezë, të lutem, mos ma kthej në poezi. Keqë. Jo, dua të them që të gjithë kur shkruajmë një mesazh dashurie dhe përpiqemi të joshim dikën ato momentet e para, përpiqemi të jemi pak poet, kush shumë dhe kush pak. Kush është që nuk lexojmë, pra punar që ne shkruajmë shumë poezi por nuk lexojmë. Po, mund ta lexojmë së bashku të premten këtë libër, mund të bëjmë ftesa, ta zgjerojmë apo? Patjetër. Kush është në Tiranë në orën 19 tek Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit, është i ftuar në promovimin e librit Marshi Funebër i Gjelave të Detit. Do të keni mundësinë mbi të gjitha të jepni dorën dhe ti merrni autograf. Kolos, autograf, Kolo, jo lek. Do të marrë një autograf. Sepse... mund më kap paniku dhe mund mos shfaqem okay. Në promovim. Mirë, ikim tani. Ikim për të lënë vendin edicionit të lajmeve apo jo, Arten? Dhe kthehemi vetëm pas pak.